Rrugëtimi i Big Brother VIP Albania po i afrohet fundit dhe emocioni i finales është më i fortë se kurrë. Katër finalistët Mateo, Miri, Rogerti dhe Selin kanë arritur deri këtu pas një gare të gjatë, të mbushur me përplasje, emocione, miqësi dhe vendime që kanë ndarë publikun në shumë raste. Tani gjithçka është në duart e publikut. Pikërisht shikuesit janë ata që do të vendosin se kush do të kurorëzohet fitues i këtij edicioni. Secili finalist ka një histori të ndryshme brenda shtëpisë, Mateo me emocionalitetin dhe lidhjet e forta që ka krijuar, Miri me qetësinë dhe stabilitetin e tij, Rogerti me lojën e fortë dhe shpesh të drejtpërdrejtë, si dhe Selin me karakterin dhe vendosmërinë e saj. Votimi është i hapur dhe mund të realizohet në disa mënyra, duke e bërë më të lehtë pjesëmarrjen e publikut nga kudo që ndodhen, përmes SMS-ve, në faqen zyrtare Voto, Top Channel TV, si dhe përmes aplikacionit My Vodafone App. Çdo votë ka peshë dhe mund të ndryshojë rezultatin final të garës. Në fund, fituesi nuk përcaktohet vetëm nga loja brenda shtëpisë, por nga mënyra se si secili finalist ka arritur të prekë dhe të bindë publikun jashtë saj. Finalja e Big Brother VIP Albania nuk është thjesht një garë, është një përballje emocionesh, historish dhe mbështetjesh që do të kulmojë me shpalljen e fituesit të madh të sezonit.